Criușu, cășu, criuiu. Mori o tate na Aș n-a bere cruetară, te am votat na de cara. Shukri, ajde vla. Ama ne ty po tala, juhu. Për vend pune mos me leke, po kërkote vin pa breke, juhu. Shukri, ajde vla. Kërko qika ndër dy brane, je pun nga një vënd të pune, e nasil dhe në tira, juhu, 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 juhu. Shukri, ajde vla. Nuk është tur, por është hata, juhu. Që të jetë rilindje fisme, dil të shome brek të krisme. Na mashtrove gjithë lezet, kur the burin punt vet, me punt veta, joho. Syve na e ho dhe pluhur, gratë në drejtin e durv. Dhe du, juhu, juhu, juhu. Këtë drejtim baje për të tutë, që ja ke ush pëllare trutë. Ka faj fare Marco Bello, kur thot të rilindja bordello. Ajde, ajde, ujo. Mir hajdut, mir kriminela, se të duen për bedela, juhu. Na e ben që na vjen hakut, dhe bordello në kishim magut. Kishim